vaksinimit, sot jemi në bashkim e Vaudejës, përqesi vaksinimit masiv, si në qitë Shqipërin, është trirë tashme në qëna shënetësore, ku po vaksinojmë të moshuarit 70 plus të vjerë. Ne mos lul, mos lul, mos ul, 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 ul. Fieri. Fieri, mos lul, mos lul, mos lul, ju e keni kryer. Falemers, in the room. Ministrët farnarojmë shumë, për shërbimin e malë që ke banë shodrë vëbërinë. Edhe ne me qita ke fillu moshën 70 vjeç, edhe me vazhdu edhe poshtë 70. Do vazhdojmë, po ja me rrëmë. Pa, në suksesën në vazhdimësi... Falemnerës për ministrë prej tejet. Falemnerës prej tejet e prej stafit. Asis bë të për ty ju, mos i bë karë vaksinë. Nuk është mos... Voda së karirë. Kështësit pala e herë bërë. Si jemi, ullu, ullu, si jemi. Ullu, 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 do të rishë ullu, ullu, do të rishë ullu, pjesore ullu. Mirje. Respekte. Mirje, zdo gjë në regullë. Përshëndetje. Përshëndetje. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet gjitha. Me shëndet. Nisë, kjo është një qendër shëndetësore e ndërtuar para pak vitesh nga financimi i konvertimit borxhit të qeverisë italiane. Në fakt, Bashkia e Vaudesit ka pas një qendër shëndetësore diçka si gjë me drasa, tash i ka këtë qendër shumë të mirë dhe ka shërbimin 24 orë. Është prej pra si bashki, por ndërkohë gjëja më interesante që doja të shpjegoja është kjo pjesa këtu kryeministër. Të gjithë këto çatia të reja që i shohim këtu, këto janë baraka punëtore është të ndërtume para 50 vjetësh kërë është bërë hidrocentrali. Kanë qenë kushte shumë qia sepse kanë qenë me eternit. E dje, dje, dje. Ne janë investu rrëth 850.000 dolarë për 160.000 familje që kanë përmirësu 160 familje me rrëth 850.000 dolarë. Janë gjithë qatia të reja, gjithë subatime të reja. Bile, këto familje shumë i rëndësishëm edhe jetës të tyre. Ishtin të mërë, do ishin skandal. Kanceroz e krejtë, ishin skandal i mafë. Kujdes.